shkruani merë mu shkolej. Do të duhet të mjafton të vetëm një rast i vetëm si a ish dukje së Remzi Hoxhës, që Sali Berisha të zinte vend në mesin e njerëzve më mizor të politikës. Do të duhet që vetëm ky rast të mjafton të që a i të jepte përgjegjësi morale e politike, së pari para familjes Hoxha e më pas para gjithë Shqipëris. Por jo, Berisha nuk e bëri këta asnjëherë për kundrazi, u përpoq të shfajsohej e tu avesh përgjegjësin të tjerve, ndërkohë që vet ishte në krye të shtetit me gjith aparatin e dhunës në duar, dhe bëmat e ti si rasti i tmerrshëm Hoxha nuk janë të pakta. Zën fill qysh herët në vitet 90, atëherë kur erdhi në pushtet, atëherë kur vodhi zgjedhjet për të bërë me çdo kusht president, atëherë kur në Shqipëri burgoseshin njerëz të celulave të para të UÇK-s, atëherë kur thyente embargo ndërkombëtare për ta furnizuar me naftë regjimin e Slobodan Miloševićit, atëherë kur Shqipëria u dogje mira njerëz u vranë në luftë civile për shkak se lejoi firmat piramidale, dhe vazhdojnë me të vërtetat e përbotshme të vdekjes së njerëzve në Gërdec dhe vrasjes së protestuesve në bulevard. Ka të tjera bëma sa të duash që lidhen me afera korruptive, keq përdorime dhe keq qeverisje. Përkundër të gjitha këtyre, shqiptarët ja dhanë shansin që të qeverisë sërish për 8 vjet me radh, periudhë kjo gjatë së cilës bëri edhe punë të mira. Dhe tani, kur SBA-t e kanë vënë në listë të zezë, e kanë shpallur person të padëshirueshëm, Armik. Ai ka zgjedhur të shkatërrojë Partinë Demokratike. Fatin e tij personal ai po provon ta shesë si fat të demokratëve, madje edhe fat të Shqipërisë dhe të gjithë shqiptarëve. Ai e ka hallin e vet dhe të familjes së tij, nuk ka hall tjetër. Këtë e dinë të gjithë, pavarësisht se nuk duan ta pranojnë. Të vërtetat din të jenë të dhimbshme, të hidhura, por prapse prap janë të vërteta dhe duhet të thuhen publikisht, pavarësisht se me kë kanë të bëjnë, ashtu siç i duhet thënë edhe Sali Berishës. Për te ekzaltimit që mund të ngjallë ende tek masat e militantëve dhe përkrasve, ai e ka për obligim që të paktën tani në fund të karrierës së tij politike, të marrë përgjegjësinë për njollat e zeza që ka në biografi, por jo që duke u përpjekur të arsyetojë veprimet e veta të dëmshme kriminale, ta fyejë një popull të tërë. Kështu ndodhi së fundi, kur në një intervistë ai pranoi se e kishte shkelur embargon ndaj Slobodan Miloševićit dhe e kishte furnizuar me naftë, por këtë e kishte bërë për hir të Kosovës. Sipas tij, tokat e kosovarëve kishin ngelur pa punuar për mungesë nafte, prandaj ai e kishte bërë këtë shërbim. Përveç se është një rren e madhe, kjo deklaratë është edhe një fyerje e madhe për qytetarët e Kosovës. Në atë kohë kur i ndihmonte me naftë, Miloševiçi në Kosovë mbillte frikë, dhunë e represion. Ndërkaq, arat e Bosnjës dhe Hercegovinës i mbillte me kufoma civilësh të pafajshëm. Është e kotë të provosh të arsyetosh diçka që nuk mund të arsyetohet. Vetëm bëhesh përrall më shumë dhe zhytesh edhe më thellë në fajsinë tënde, ashtu siç po vepron Berisha. Sali Berishën e njohin të gjithë, jo veç për bëmat, por edhe për akuza e sulme monstruoze ndaj të gjithë atyre që ja thon të vërtetat në sy. Gogoli me të cilin ai përpiqet t'i friksoje, t'i diskreditoj kundërshtarët dhe kritikët është Serbia. Serbia e cila tani udhëhiqet nga ish-ministri Miloševićit, të cilin ky e furnizoi me naftë në kohën e luftës në Bosnjë. Serbia, me të cilën Berisha ka madje edhe lidhje familjare, duhet të jesh i krisur që të akuzosh të tjerët për atë çfarë je vet, por Berisha nuk e ka dert. Ai vepron me maksimën rrejsat mundesh se diçka mbetet, ose fëlliqsat mundesh se diçka mbetet. Tani kur zyrtarisht të shpallur anti-amerikan, ai e ka humbur arsyen e shëndosh, e ka humbur edhe atë pak racionalitet që ka pasur, i është kthyer sërish logjikës le të digjet gjithçka, vetëm të shpëtoj unë. Dhe për një mend, nëse nuk ka ndodhur rastet e Remzi Hoxhës, thyerjes e embargos 97-a, Gërdeci dhe 21 janari në kohën e Sali Berishës në pushtet, kritikët e tij do të duhej të tërhiqen nga jeta publike, ndërkohë që ai do të duhej të ishte tërhequr me kohë dhe do të duhej të mbante përgjegjësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.